Përshëndetje klasa e 5. Jasur pra po të komi me një vartë e të informatikës, te ke cila në fakt do të vazhdojmë që ato sa kemi metën për orës kalume, në fakt me të tira dhe më thonë. A tema është e strukturat ciklike, për programin skreco është një pitë dhe më thonë, mua beti strukturat ciklike operatorat e krasimit, e ta që kemi e livizin e figurave. Këtë të gjithë këtë më dhe sjallojmë me përmes detirave konkrete, e që të ashtë një vërë se së orë se në pitë, ma thjesht të ashtë një të orë se në pitë. E, herë në fundit vetë, ma parë se më janë njësër, ma ju dëshoja prapë së ndetë që të një të gjithë së ndorë se në mirë dhe të disponuar me përcjeve dhe këtu atë informatikës. Pra po ju të reqë vrejtë që, si, zdo me thonë ju tam dhe viduar me kështë idejë në skepë, fillime idejë në skepë, pa ndërpre, po e këshin në detirë, e këshin që detirë, e këshin e të në mësë ndaj, sa po kërkohet për juve të që e detira, që të e plotësoni, e boni detirën, të në mësë ndaj, hajtë vazhdojnë me detirën e tjetër, ose vizion tjetër, e këshu në ratë dhe në fund. Që mësë mu ju bojë mërzishme, atë për kini qatë. E, a herën e fundit, e bonëm na, sa më kujtojtë, kur e pikë ke sa është ora, ku i thosh më na ora ose dimetë thë kemi dita ose ora 8 e mëngjesit, më mëngjesi shumë radhë dhe patë me bëj një mbrëmje. Ata se kemi domosdoshmë dhe gjithë tjetër e detira ose alkullorja. E alkullorja e ta se shikojmë sa po kërkohet për neve këtu. Vetëm se ta çelmi programin, ta mi programin scratch këtu online scratch pra shkojmë i create edhe këtu file new pra përse kërë herën e kalume dhe të pesë voglojmë i këtë dhe përshëm të enzim të këto që me pa se shau imi të bo vetëm se pak të gjeshtunë të enzims edhe këto ndave pak ta zvoglojmë edhe në zvoglojmë të enzims i qesme të njës për të gojë që është e punë në kësana i qesme të gjithë bloqet të cërë të kemi sa po në vitit në mi bartën bloqet grafike që me kriju skriptën tonë edhe me kriju se sa po në të gojë shohë se puna kulorës. Ta ne masë ndaj ju kalëzoj shërli për pjurë. Ma i spajdo me thonë që e kemi këto vëna e klikët, që ku a kemi të events, që është pak ma shetë përshkojë mi se këtu vesh edhe më për dini ju si shajnë këto, si shajnë këto këtë ndo më bloqit grafike, për kryimin e kodit me bloqit grafike, a kryimi kodit me bloqit grafike që e skript. Ja pojmë për me përkujtua për kini qartë, të ne kemi këto, me një apëse sensing, ose që këtë apëshqip një sa kemi, hajtë për gjejmë këto në, që e ko kemi, tu për vendosmi. Këtë shlimi këto të ashtë e shumë sa kushton akullorja. Dë më nëgjemi të e bëtë e tjerën për operatorët e krasimit, me kështë që shë punojnë këto. Sa kushton akullorja e pikpitje dhe prif and wait e të në mësande e kemi që këtu apëshe set regjemi ko kemi këto na tash regjemi që ko kemi apëshemi nga dhe kemi këtu ajo se që mja kullore që që të ka pas me pëshep që dhe që e marrë me vendosëm një këtu në maj variable dhe mështë këpërë maj variable dhe që klikoj këtu në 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 pëshep një dhe ja jap rename variable pëshep në me reemru po thot meri e emru se neve këtu përduhet me në shkrujtë jo maj variable. Variable është drishorja, diska që ndrishon.
po po duhet më shumë shmi me kollor atë për këtë çast. E vetëm se tash thori name ose me i emru i vjen në anglisht. Edhe vetë e shumë më variable ku e shli, e shli e shumë i çmimi i akullorës, që çmimi i akullorës. Çmimi i akullorës, e thomë okej. E ta se përshimë. Që e ta shtu shumë çmimi i akullorës, e tu, tu ku po thotë zero, e ta e që shtu në answer, por gjegje në me thonë. Por answer i thënë por gjegje, që answer për marmi, dhe të vendohet me këto në 8-0, answer, e që shumë. Ta, masale për ajme tash kjo, dhe më thonë, unaza e cila e përstrit situatën, këtë veprimet, që, se na e kemi që detyren, po thojmi që jemi, na kështë e me duvar, na jemi të bo, dhe më thonë, na të një që shkojmi, struktura ciklike, ose struktura unazore që. E, Faktu, gjana përstritën, në pitje, ose përstritja e gjanave, për sa të e dhëmë struktura ciklike, për struktura unazore. Kështu që e marmi nëse, if, ku ose e përse, variables, shkëm të variables, a e kemi këtu në jo, se kemi, atë e imi të control, që. Që ku më dërë kohë që mjë kohë, se përshu pasë që shkujke, që na janë rrumem, në rinej mjë banëm, e ta se e marmi, atëherë që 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 kjo nga duhet neve, që kjo në ujitë, që që kjo. If që el se përshet el se për në lishë, ose e vjen në Shqipë, edhe e vendosmi, if ose nëse el se ose për në lishë. E shqe e këshim një pëse të ndojmi këtë shumë në të. E këtu ta se vendosmi, përshet që që e tune, e që që kjo gjashtë këndëshi, e vendosmi një blok grafik, i cili që është ose bloku grafik që kemi pasu su herën e kalume, simbolet e krasimit të përshimit që të përkulloj, operatorat e krasimit të përshimit që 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 kjo, që që është tonë. Maj, madh, maj, vogli, barabak, që kemi vësë kështë detirën para prake që e bonon për këtë, këtë vironën, për këtë, thamë, sa vështorën. E tash neve për nevojte, përse neve për nevojte, që që kjo ma e male, simboli krahësimit, aj takshimi, kohakimi, simboli krahësimit, simboli krahësimit, simboli krahësimit, e pasmi të gjash kanëci, që që të për, që që e to, që që kjo atë përse. Që që këtë lerën e marmi, që që këtë blokën e marmi, edhe e ndojmi, një vendosmi këtëne. Që tëne? Që? A këtu, e përse të që kjo, nëse, të që kësi rrath që orëse, tu e vendosmi qmimi në akullorës. E vendosmi, a qmimi në akullorës, ko patëm? E qmimi në akullorës, e patëm, e patëm, e patëm, që, ko kemi, edhe e vendosmi që ati qmimi në akullorës, qmimi në akullorës, e të dojmë, të vendosmi këtune, që e shmimi e kohërës. E, po thëmi, shmimi e kohërës ma i masë e 50 dinarë. 50, që ki 50 që numërin, nëse orë që e shmimi if, dhe ma, if. Nëse orë shmimi e kohërës ma i masë e ma shumë se 50 dinarë, dhe këni e qartë. Atë herë, nëse orë shmimi e kohërës ma shumë se 50 dinarë, atë herë, ti i thush jo, s'pas në pare, për akuare. Dhe dhe me thonë që, e marmi 5-6 mëtë këtune, marmi 5-6 Në ta që kemi atëherë ma thuj, që thuj, thuj, e nuk kam të hola për akullare. Nuk kam mjaft të hola për akullare. Nuk kam mjaft të hola për akullare. Për A, U, U, O, e, për akullare, e. E, po thot, for 2 seconds, dhe më hanë me prit 10 sekonda, dhe më hanë. Me prit 10 sekonda, kjo, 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 qmimi akullare, dhe do se 50 dinar, ma, përmi 50 dinar, ma shem, se 50 dinar,
Pit prit di sekonda, e tonë e thush, nuk kam mjaft të ola për akore. Për ndyshe, else, të mund, else, për kam një për ndyshe, else, për ndyshe, nëse të më thonë kjo është e ka qëllimin, nëse është e akoreja ma pak se 50 dinar, që kushton, atëre i thush, ma jep i një akullore ju lutë. E me prapë e marrë në këtë qikër blokun, e ta që thonë, a më me kushtë ja kohore më konë dhe 50 dinar, ma pak se 50 dinar, për kënë qartë. Nëse o se ma shumë se 50 dinar, i thush nuk kam të ova të me kushtë në pra kohore. A nëse kohore ose në 50 dinar, atëre i thush ma jep një një akullore ju lutë. Ma jep një një akullore, akullore ju lutëm. Ju lutëm. Edhe, prit di sekundë, të mohon, prit di sekundë, si me të dhonoj përgjegjen. Ajë ta se këshimi, na e këshimi e ta se shakimi bona përne, e që, pa për shifni, e që blokun ko kemi ka fjo, skriptin ko kemi për këtë detyren, e vetëm se tash pes mallojmë nga këtë do të punë, e hajt tash ishë në pekë. Sa ko shonë kohëra për vetë ti, edhe unë e për e thomë, a këtë vetë mashori mund të me shqit njëri, person, për a gje, a për dini ku jonë këto, që ku jonë sprajtët, sprajtët të përshë. A mëne mashori së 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 skarije, bëne e mashori më kohëmë. A këtë mund të me shqit e person, fizik të në që kërë përën që kina përgjini, këto të sprajtët. A mëna një e përën e përën e që shumë përën. Me qëllim ose me ditë ose këtë vetëm dhe me këshira po api ekzekuton ki urnat në asha pja jakën. Sa kërëson e kuhorja ki po vetë, unë e për thomë kërëson e kuhorja 60 dinar, 65 që nëmri 60. 60 nëmri ose. Dhe të në vetë se për e klikoj këtë në kërëto, dhe kështë si ma e përgjegjen, nuk kam mjaft të hola për akullore, po thot. Në përse. Nëse e klikoj plap, prap e to, a e për thonë 50 dinar. 50 dinar edhe këto në që e klikoj këto, atë e këpër të më epi një akullore ju lutë. A përse. Ose përse më e thonë 30 dinar. 30 dinar akullore, ja. A për të kje e thonë, prap e thot. Ma e për një akullore ju lutë. A përse. A nëse i thonë ma e tash, a kuvoja kështonë 100 dinar, 100 dinar. A te, ti i thotë, s'kon vala pak, nuk kam të vë mjaftë vala për a kohë. E që qështu. E që qështu, kjo detira ose, a detira për juve ose do me thonë tash, që si këto, ju, që si këtë blotit grafike kej, do me thonë parë fërësë që janë njëta, vetëm se çmimi i akullores, këtu po thotë është më i madh se 50, ta vetë pak. Ta zmavoj këto, që vetë pak për pak. Ja. Në një moment, ta se të tjera për vojë shosh, që këtë të tjera e parë, që, ja. Tu po thotë çmimi i akullores është më i madh se 50 dinar. Që të keni qartë, të të tjera ju të më konë çmimi i akullores më i vogël, vlera më i vogël në artë, qmimi e kohës ma i vogën dhe 50 dinar më konë, ose ma i vogën se 50 dinar. Ate këtu në vend që me thonë nuk kam mjaftë e kohë për kohërë, të e thurës ma jepni një kohërë ju lutë. Për ndishe, nëse o është qmimi e kohërë ma shumë se 50 dinar, ate e këtu e thurës nuk kam mjaftë e kohërë për kohërë. Në pekin qatë, vetë që këtë blok ju keni me ndryshu, tu keni me ndryshu dhe me thonë, në vend që ma i madhe, që ti ma i vogër, tu lerën, lerën ma i vogër, që e që ke, ju që ke, në vend që në vend ma i vogër, ma i madhe, që ti ma i vogër, që që ke të blokë dhe atë i ke që të një, në vend që ke tokë, në vend të gjemi këtë, ko kemi, ko kemi, ko kemi, në vend të gjemi, ko patëm, që? Se që këtë blok grafikë është. Se që këtë ma vitë, jë shqipë të qëtë, që këtë që duhet qëtë, e tonë e te poshtë, të në veç që me shujtën, nuk kam jam të rova për kërë, se ose që mi ma i vogën, se pëse. Në këtune, ju e qëtë një tonë e masandej, ma i për një vojë u qëmë. Ose për vishë, nëse ose për mi 50 dinarë, qëtë një
nuk kam të mjaftë olla për akullarë. E që që shtunit që këtë detira e parë për juve është, a detira e tjetër është në taksimi, se këtë e banë, e atë numëri i rasit. Hajë që këtë pekshime, se pekshimi që këtë do, kësa po në bonë, ja dhe më sukë një kajtë, e më të mami që këtë përdojnë. Që këtë përdojnë në zhipë, papa ka e vluturon. Nëse zjatë shumë mësimi, atë e që këtë detiri ju vetë e provoni. E kështë një sa po ju qëtë. Ju qëtë, ju ka zërë që ishtë shtuar efekti e për jo, se po të në mos po zjatë shumë video, a po shkojnë vetëm se të qikë detira atash, edhe pe zgjimin që ketë detirë, që a ketë peruimi në mesë arroa. File is saved to your computer, edhe ko rruje vite, sukur tjerë që kumë pasën që të skesh detira, të thone, edhe për shifni, edhe i thonë detira, detira 8, të në dhe pak shlike të, e shlike të në dhe, se se pas në shlike të une, pe shli dhe tyra 8 koka. Dhe të tyra 8, ose akullorja, hajtë përshu e kuora më në më mirë, ka përmë që, akullorja, edhe i thomë si, e, okej, që, e shti, Koko këtë, do më të dokument që këmë të skesh dhe tjera. Për të një të akurë që duhet që atë e këni. A ta është për kjoj një mod dhe tjera 3 për njësmi, për fillon një dhe tjera 3, e që, në bloqet e kësaj dhe tjera, që kujon, nga në klik që e marrë dhe me thonë këto, edhe e bëjë këto në, marrë për shifëni, edhe të në mësënej. A jo në erë me spaj që këpë. Hajtë njëre për qesë me nga këtë papagallin për në duhet. Që për marrë në papagallin të në. Se papagallin për zonë, ku ka për në piqë. Që sprajtin për marrë që? Për marrë sprajtin, ku është e animals? Animals, dhe papagallin të gjemi. Ku o kimi? Që? Parot të dhe papagallin për në. Që tap, dhe se e krikoj që papagallin ku merë. Pa maqorin e heki që maqorin e largoj maqorin. Plus e tash pia boj këtë për asaj që kua kimi, asaj mujtë mi edhe me zvoglu pak. Da që këshirë, tu për marrë këtë backdropin për marrë, outdoors dhe me thënë natyra ose outdoors, a indoors ose në brenda për ndihë. A i për marrë, por që në Blue Sky për marrë, ose ka e tjera ka lirin. Që Blue Sky për marrë, që këto, që qështune, e qështune për janismi me bërë tjera. E. Ma i spare, kemi të vëndë që këto, vëndë e klik, që këto, që tune, të zvukle pak se ma e shumë bloqë. Në zonjë të në. Gotë të ikhme në 170 dhe qepë. Ajo, kjo si koordinatët të në kësaj dhe ti, sa kemë, abo jo në këto e qërë koordinatët e kemë. Vetë se e japë të, shikoni. E japë tashë, ja japë tashë, ja japë tashë, motions, gotë të që. A të në ose minë 151, 43, pëse. Pëse ose se, pëse që kërë këtarë, se ku të vendosë minë a këto papagajnë, minë e ndishojnë këto gderat. Këto gledhë me ndryshojnë, për kënë qëtë. Që, që është ndryshojnë, po, që që është ndryshojnë, për qëtë. Që. E. E që është tune, që shkojmë ta se japëmi blokën tjetër, që blokën tjetër është repeat, që përstritit, prapë i kemë dhe repeat. Përstritit, i kemi, që qatë në cimi shorështë. Dhe më unazat ciklike, që e kua kemi repeat, ose ciklet unazore, që e repeat, ajtë ko ka 35, të në eksimi isha për në ndodhë, se në ndrojmë atë vlerën, 35, wait, po thot, wait 0.1 sekund, që e kua kemi wait 0.1 sekund, që, 0.1 sekund, shlike to,
zero presje, një sekund, presje se pas në dhonë ato, më të presje, zero presje, një sekund, të në masë adhonë, move, me lëvizje, move, lëviz 10 hapa, 10 hapa, dhe të ne kemi next custom, se custom është të më dhonë kostumi, kostumi që e kostumi. Se di kostume kemi se, një kostum, të kostum një, kostum dhe. E shifni pse kjo është të gjithësune, të ne kemi. Next kostum, që e po kemi, looks. Next kostum, që e po kemi. E që, a kemi qitë ke kjo pa. A e tash për provojmi, së kemi bo në tash që. Vëc e thonë ven, a klik të pes me allojmi këto. Ekranin e që. Po fliteron, pa pagallu. E, që është tua. Se detyra është, nësima është levizja e figurave. E. Nëse e japmi që të përshemë, o shikojnë. Nëse e japmi në këtën e tash 20, që 20 e japmi vlerën, repeat 20 herë. E shta punë ki? 20 herë ka ati levizja, të në mosandej, edhe mosandej, ndale, tek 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 tek. A nëse jep të vlerën, për shemë u që? Nëse jep vlerën 5 të që? 5 të që jep vlerën. Ta është e përpojnë me njerë. Që? Që ki po fliteron të këtë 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 këtë. Dhe një detirë që që kësime që kësi levizje e bojmi, në në mas pare ne aperujmë që këtë detirë, me emrin papagalli, file, save to your computer, e që, që pa dhe shabon, që akullarja shabon pa të dhirë, sa rritëm, që ta shperujmë këtë detirën, do më jemi të rritë të dokumentës, a përshëfë të dokumentës, scratch detirat, open, e ta shperujmë shti papagalli. Papa ga li, papa, jo në se pas në pëshikis këto. Në të është li këto të në, skresh prek, në dhe pëshu i papa ga li, që e papa ga li. Papa ga li, e e thomë sejë. E që është tëne, a e shkojmë të tje, shkojmë të tje, e të është, papagallin e bonëm, e kemi ishë aeroplanin. E që aeroplanin, aeroplanin shë bonë, aeroplanin fluturon. E ta këshimi të është. Këtu aerojtëm në bonë, për njës minit i dirë tjetër. E që shë e thonë një, që, një, atë aerojtëm, të arkivum. E ta që shë kemi, e kemi prapë. E ta është prapë luët me marë në majtë pari parë se mi qitin këto skriptë të tërë, përshëft. A jo, mi siti anë mi siti qesë mi skriptë. Po parë se mi qitin skriptë të tërë, të po mendoj bloqet grafike, a skriptë a komplet është. Komplet kodi me bloqet grafike, është skriptë, a këto janë dhe me thonë bloqet skriptat për bloqet grafike. A e për marë me ta është në prapë një aeroplani për zemi të sprajtët, aeroplanin, ajte ku imi na, ku imi, ku imi, ajte këshimi. Të animat nuk është, e fantasy, ajte fantasy më thështë edhe të këshimi. Aeroplani jo, s'ka. Ajte këshimi të sports, ajte sports të këshimi. Jo. Qenë ka kjo? Fashion, jo. Sports. A dhe këtu skoka. Se këtu, këtë dhe tira, bara planë, ku këtë skoka këne. Se unë e këmë bëke dhe gjenë vjetën me klasën e 5 me skrejsh dhe a këtu aeroplanit përgjës qenë ka. Në të fimë
Mos e kemi këtu e bëtë mundë. Do që kjo? Pa, që ke primarë të kërëjë? Se me që me se në që skoka, aeroplanë dhe vetë që gjërë dhe të bakë, me se shënë që të kima, mos është të aeroplanë dhe se të e vetë. Të skeshtë të eshe e pasën herë, ku gjërë aeroplanë. Në dhe mos për gjëjnë e vetë. Këtë peshtë. Peshka gjëmë. Jo, skok. Aja qatë për marrë me na, s'ka lije, edhe aj koka si balon, si aeroplan, e prapo si qatë, e si aeroplan koka. Dhe është ta gjejë që kjeto. Aja që kjerë për marrë, Dragonfly, Dragonfly e morëm, që kjeto, dhe se për hekmi kjetë macën, macën për hekmi, e. Pëzvogdojmë edhe pak, pëzvogdojmë edhe pak, me 5-8 të kimi që bo, që të gjitha shumë i vogë dëllë. Shumë i vogë dëllë, me 70 piksela. Ok, e që të shtunë. E shikojnë të shë, hajtë të shpeqes mi në këto, në bëjë malë po, me 5-8 piksela. Me 6-8. 6 pikselë dhe vetëm se për japëmi edhe këtë backdropin backdropin për japëmi ojë backdropin për japëmi ojë blue sky që këtë për japëmi blue sky për vendosëmi këtë qënë e tash kodin për ashtojmi që when I clicked, që kua kemi të event, që përshifni, when I clicked, që që shtune, ta që kemi përsitje forever, për gjithmonë, përsitje të kemi tash forever, kontrolume të fonë, i repeat, jo dhe që përpaza me përsitën, qa papagajme lidhuru, apo hapa, po shtje kemi për gjithmonë forever, vetëm që aeroplani me lidhuru, pa ndërprejë. E muë dhe të hapa, levez dhe të hapa, po thot. Levez dhe të hapa. Dhe të hapa, që? Levez dhe të hapa edhe i on edge, pështë që poshë, që ko kime këtë, që e shqipni së sasë e. Dhe që të gjej, që? Ko kini, komandën. Që që shumë komplet që kjo është e komanda, e këshimi kjo është fare efektje. Që vetëm që i thonë të është, dhe përshifni, vetë që i thonë të zhërë, që të zhërë, që pliton që shërë, të nalë të poshtë, të nalë të poshtë, të nalë të poshtë. A përshifke pliton të nalë të poshtë, po pliton, të nalë të poshtë, të nalë të poshtë, të nalë të poshtë. A dhe tira ju që që shenë ose? Që dhe ju shorë që shënë, dhe dhe ju që shorë që kjo me fëtidru kësune, që hojë zonë të një shënë, opë kësune, të në më këthi kësune, opë kësune, me shku të para, të në më këthi të masë, me shku të para, më këthi të masë, me shku të para, më këthi të masë. A shri që përflitën të natë të poshë, përflitënë, të natë të poshë, që? Të natë të poshë, të natë të poshë, përshënë, të natë të poshë, që A për juve të ashtë dhe tira për koka, dhe me thonë, ki jo të nalë të poshë me shku, për me shku të e para, hop, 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 të në më këthi, hajt të masë, hajt të para, hajt të masë, hajt të para, hajt të masë, hajt të para, hajt të masë, ishë për ndalë. Se forever e kemi thonë në gjithë, të komanda. A për kene qatë që që shune, kene do me thonë, se forever e kemi thonë, që kemi thonë asë dhe tera, asë njëse tera, pesë tera, tre herë. Po i këmë fëmë për gjithmonë, ki vesh me flitiru, hisë pa unë lagë. Dëmëhonë, të ju që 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 që
Por të natë e poshtë, ku titron kjo, Dragon Fly që e pat, emnin. Ju që si përdo të me heqër, po, me atë e në skenë kotën e më këthit e masë. Heqër sune. Kjo dhe tje e ditë për juve, vese ta ruimi këtë dhe tjërën, e të ne përshkojmë të parë, që e fajl, të ruje dhe këto, do me thonë, save your computer. Save to your computer. Papagallin, s'pa të mërë, papagallin e bonë. A që që këto veç dhëtë në gjithë ne me bërë dhe tjërën për juve kjo atje, ishte aeroplani, aeroplani, fluturon, aeroplani fluturon, vetëm se pe klikoj këtë unë, save, e qështune, shkojmë tur tjetër, e kemi një detyr tjetër, që ke detyrë nda që ke të e banë në aeroplanin e do më thonë për juve ke detyra me zirë aeroplanin me flitru rafsh jo të nga të poshtë, po të parë të mas e ke të fundit detyrë në kim të takshimi që ke detyrë në ecja ke të banë me aeroplanin e banë që ke të e kemi tash tash vetëm se ta marëmi ke të ta marëmi sprajtin për do më thonë një detyrë 3 për njësë minë atash që një detyrë 3, file, new file, new edhe ok tash për marmi një sprite 3 që sprite njëri për marmi hajt një sprite 3 të këshimi all animal people people që esja që gjoshtë që esja hajt për marmi që këtë unë tëk për marmi që që ku më kallë kjo, a macën, pe heki, që s'pëm duhet macër, dhe që qështune, këtë sprite-in për marrë për vendosi këtune, edhe për marrë që është një backdrop 3, që e backdropin, edhe për këshimi, hajtë të këshimi një backdrop, që e në outdoors, outdoors, hajtë të gjemi një outdoors, a që këtë marrë, që këtë ose edhe mund me që këtë mi marrë, a që këtë s'ka vijen, e që, që që këtë për marmi, që që shtunë, tash për vendosme në komplet, për vendosme në komplet bloqet të se, a kështë, a pështë kërë isha morëm në, kur të shuaj të customs, që kostimet, i dojnë kostimet, që kështë sa kostime kemi në, 4 kostime, 1, 2, 3, 4, që, kostimi i parë që kjo është, kostimi i dikë që është, që është, kostimi i tretë është, që që kjo, kostimi i 4, ose kostumi i 4, që shtu apëshe. E tash, po se qeni kostum duhet me adhon në kodin, po kuptoni. E që ki kom pak e kalimi, kom u promasë si pak e kaj produktone nga të shëfë, pa për shëfëni, që që shtu ki që të kom shëne, e që që shtune. E na, pi kostimit parë pianismi që. Pi kostimit parë, e tash pianismi kodë të me adhon, të një vekë, që një që përbojme që këtë tjetë, ju ma sandej, ju ka zërë që duhet me bua ju, Daj pëzmallojmë që këtu në këtë kodin. Pëzmallojmë, me pa ma mira për ju. Se imi të bo, ku kemi mëri, te këndi këndi. Dhe që, kemi në të mundë when I clicked. Që, për marmë when I clicked, po imi që këmi. Që, të eventimi, when I clicked, që e vendohë që këtune. A pëzmallojmë pak po, se të ne përnazohën shumë vendë. E, tash këto apëshep, prape kemi këto forever, apëshep. Që që këtë bloku grafik për ciklin, do me thonë, ose unazën, e cila për zgjatë pambanimisht, forever, për gjithë mosë, forever. Ko kemi forever? Të kontrol, apëshep, të kontrol kemi. Të kontrol, e gjejmë na forever, që forever. Dhe vendosëm këtu forever, për gjithë mosë një vjenë, faktikisht, ki hedë më vazhimisht. Sfysh custom tu, që e që kërë që e majme të lux e përshef, lux, që e që e nëmi, lux, e thamë sfysh custom tu, që e sfysh custom tu, që hajtë, që vendosit në, e ta shënë për marë, aja për në duhet, që, kostumi a, që,
kostumi A, vëse kjo që A very walking që A që A i në mora që A. Por A, që këtë kostum do në ki përgjur me hecën 10 hap, move 10 steps që, motions, levizje dhe tap, levizje dhe tapa që, e vendosëm levizje dhe tapa, e po thot wait, prit do me thonë, po thot të kontrol jemi, që të kontrol, e prit 0.1 sekund, që për me qitën që të në hape, kështë një qatë. Kjo dhe ta pa i banë, më parë në hapë këtë qese, po thot, a i se smutët, në më shumë shpecit madhe, me qitë të hapën të po duhet me prit 0.1 sekund, shumë, a, sa si në më kohë shumë me vogën. 0.1 sekund, më për ndrimi hapave, 0.1 sekund, 0.1 sekund. 0.1 sekund, që qitëm, jo presë që pasën vonë, vëllë. Në të qesme, 0.1 sekund, e shti alam, 0.1 sekund, të në masandej, që së oshte. Këto përsi të të pëshep, kej leta për kërë një qartë. Ta që kemi masandej switch, costume 2, a pëshep, switch costume 2, vese e përstripin në këto, switch costume 2, our walking B, se imi të D, D pëshep. Amo na e qesmi B-ën që, B-ën që, B, të në masa ne kemi move 10 steps, që move 10 steps, të masa ne e kemi pa përgur me pritën e kitë, prapë 0.1 sekund me pritën, por me qitën hapën tjetë, hapi tjetër, të masa ne prapë kemi të switchi, ose ndryshimi kostumit, ndryshimi kostumit, të DC-a jemi, të cëja, që e të cëja, hajtë, po, në të klikuaj këtë do, që të cëja, cëja një halë, që aja, që bëja, që cëja, move 10 steps, lëvizje dhe të hapa, po thot, lëvizje dhe të hapa, masa ndë e kemi prap, wait 0.1 sekund, që dhe mund dhe sa të ndroj hapin tjetër, 0.1 sekund, që, 0.1 sekund, mos ndaj kemi prapë një herë këtë kostumin mi andru, mi androjmë kostumin, që edhe dhe tapaj që të para, edhe tapaj që të para, që pra prit 10 sekunda, 0.1 sekund me noj, që 0.1 sekund, që 0.1 sekund, kostume, që 0.1 sekund dhe ta është kështë kemi if on edge së kur paza që e banëm tjetërën kur flitëroj ke balani që e kemi forever kështë e por që ato e që esmi që ato një gjemi ko kemi që ko kemi kështë e që shtone wait e ta është kemi majtë mami që majtë mami e kemi në pasë vërbe pak me në roke e ke gjithë. E shikoni, ta është majzë mrami e kemi set rotation style left right. Set rotation style që pëshef, ko kemi. Pse me shku, se shifni pse për duhet kjo, për duhet me qemë që i kur mërjen kjo sa gje ki gjaloshi që mu këthi të mastone në të majzët apo në të gjithë. Left right. E ta është që është të i kemi, në atë e kemi bloqet të gjithë të i kemi, forever e kemi këtune, po kostumin D, po A, B, C, D, kostumin po kejt i kemi qështune, hajta këshimi që shë ka bloki, shë për bonë. Një fillimit, që, edhe i thomë të është, që, që po jeske, A mos është e bashkë normal duhet, a këshimi ku kemi bo gabimin. Po shkonë si pu jetë pundarë, pu jetë pundarë, pu jetë pundarë. A e të këshimi gabimin ku kemi bo. Si ku shkonë këtë, tam, ku këti kënë dhe e përshë për këti. Su pipim fi asë unë shorë që a qika gjallë kjo përshë. Ato, bo e kinë veshin ka ato për me ngu muzika, ku me i së putin, do këtë vaja i paska si qikë mu konë. A mos ka li, pantole, paska, are, he, okej, okay. Hajë taksimi shtiketo,
nata takimi që është se ku është gabimi ajt mësni me zgjat gabimi një ku është gabimi na takimi të zmallojmë takimi po kemi bë gabimin ku kemi bë vej 10 hap 10 hap 10 hap Këtu e kemi 0-1. Ndare vesh pak. Në vejt, ndare vesh pak ta. Në zvogloj këto. I hez dhe tap, pushot 0-1 sekund. Masa ndë e jandroj kostumin, i hez dhe tap, e pëshef. Pushot 1 sekund, këtë kemi bërë, kemi bërë 0-5-1, pëshef. Edhe asaj pushon po nga kërëve, pëse, a pa që shumë, e që të shikë po pëse, këtu 0-5-1, ku të qesmi, 0-5-1, a që të këshimi, a ndërsh, e sapja jo, e, a e tash, qak, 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 që pojetë që super, që pojetë që shumë nga këshif një. E është e qikë, është e gjatë, se ti bini ju në fje vetë, vëllë, së ku gjisha më ju shonë së është. Që e që shumë, Hajtë peruimi, këtë të ju kalzoj se kini me boju. E tash takshirmi, taruimi, save to your computer, që ko kemi, skres project, peshlimi këto, e tash e kemi peshlimi dhe tjërën, ose dhe peruimi me emrin ECIA. ECIA e vajzës, ose djallës. Apo vajzës. Okej. A më ju këto, këte bon, ju e mojë që si këtë gasme dhe tjerën, a përshifni. Që si përmirë ju të gasme dhe tjerën. A ju ta shesha duhet, për juve. Dhe tjerën, ju duhet me bo tash, a përshifni, Në shikon, që se këmë bëhën e kodin për që këtoa pëshef, që se këmë bëhën e kodin e për me hecë këtë gjalli, apo kjo qika, e tash ju e mërëni sprajtin, shikoni, e mërëni sprajtin, jo, hajtë në pehek minja e këtë këto, po thojmi, dhe që sa më ju kalzua përdi, që se këni ju me bo. E një, e tash, dhe me thonë, ju sprajtin e ri e mërëni, që abo që si jo të hecë ju, ju e mërëni që se animal, jo, të people, A përshim në qekë, për shemu i qikët e marin për shemu që këto që balejnë që këto, të rrduj që të shtonë e përshem. Që balejnë të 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 pullunë e përshem. Që? Edhe kjo ka katër kostima i ka që, katër kostuma. Hajë takshimi, a ka katër kostuma i ka. Që po valzëm, po se hajë për shemë rrë që këto, që e ki, gjemë të që këtë për shemë mujtë në marë që këto. Që ki të bo fiskultura, për shifni, që shfar kini qef ju, që ki danske, kejzi dans, po thot, kejzi dans, që. Ajtë me majmë bashkën të esan për shifur. Në që ki? E që shtu, vëllo, në të këshim ajtë, që në thamë me marë, që që këtë ajtë të këshim ajtë, ka katër kostuma jo. Në masën për hekmi, Pekmi, ma dhe dhe i kostum që 4 vëllë e paska, 1, 2, 3, 4, që që këto e meni e marin qikër për shembo. Vajzët e marin që këto. A gjemët e marin, gjemët e marin, marin për shembo. Ha që këto. Që këtë. Ose dhë një këtë, shfar kënë një këtë. Këni qatë. Në takshimi. Në që kërë kënë të ullë. Ne se për skali, hajë që kërë mërë. Që kërë të mërë. Në la qëtën të hekë, këtë të hekë.
Në të kështë e ka 4 kostima kjo jonë. Që 4 i pas kohë. E që shtunë. A mu ki s'ka me hecë që shni? S'ka me hecë, a i hecë këtë me hodhe ta, pa ki s'dur me hecë që shni. Veqë që shtunë me që du koshë, edhe bek dhopin e epni, edhe ajo dansë që pëllunë, edhe ajo s'ka në vojë me hecë. E s'dur me më që të njo move 10 steps. A për këni kjartë. Hi s'ketë se që të move 10 steps. As gjem të shikët. Pse? Se na që që shi e na këto, se kemi që për me hecki, s'ka shumë me hecki, për për shifni. S'ka shumë me hecki, që që këtë mu 10 step, si që që të një, që këtë blokon e ma vitë, për për shifni. Blokon e ma vitë, hitë se që të një, të kaltër, do me thonë, mu 10 step, si që që të një, a që e këtë që të një, sikur që shumë këtëne, s'ka problem. E kur t'ja bani, do me thonë, kur t'ja ekzekutojnë të flamuri, duhet me ju dalë mirë. Që që shtonë. Ki pullu, su kur asë nga bedi me lujtë si të lojë sporti. E. Hajtë të ne mëse lejni të tjë, sa patëm pazar, sa papagallin e bonëm. Hajtë në taksim e që kjo dhe sa përna qëtë që kjo për shemë. Ma për mdo kërë për shkonë, largë e sapi. Nda, hajtë taksim e taksim e taksim e. Hajtë për gojmë s'ka rinjë. Dhe qëtë. Da është i përshkojmë në këto për nismin i dhe dirë të. Jo, në dhe jo përveshe pasmi pas nismin i dhe dirë të. Dhe se për marrë me këtë bekdorë, për mendoj këtë sprajtën e ri për marrë me. Për marrë me sprajtën e që betë, a që këtë barkën për marrë me. Më barkën e këtë për ekme, për largojmë. E, ta shaj përbëj me shkët e ti, e tu nga qërë e bidismë. E, që vën e klik që, në e pak. Se pas më nga e përshikëni me kësine. Në e pak. Vendet që përmarëmi në majtë spajtë që këtë do me thona, përmarëmi këtë do këtë që thamë në events, vendet e klik që që to, klikojme, go të me, këtë do me thonë që ka kemi në, bu balkën, go të që ka që ka që ka kemi, koordinatët e përshimë, koordinatë x, koordinatë y, bu balkën ka që, ku është bu balkën që, që që duhet barka po se mbo, ose që me e kanë dhru lërë të kërtin, a më këtu mas i kanë dhru që këtë me hekmi, që këtë e vendosmi që, që gjenë gjë do me thonë momentale e bu barkës, koordinatat e x-it e y-it bu barka po është, po gjenë momentale. E rrasë se hollë që lapsin se pasmi, a lapsin për qesmi këtune, që lapsin penin, që e penin, e rësoldo në shlike, i fshin kjo kej që ka nëse ka një shkashujt me, mos një përmi që ka që pra forever e kemi që, forever, forever, që, forever e marrë me vendosë me këtune, pen down, edhe pen up, që pen down, pen up, pen down, pen up, vendosë me, pen down, do më thonë, kur të bojmë pen down, a i shkruen, kur të thonë pen up, e ngrit laps. E nuk shkruen, mu 5 hapa, do më, levezi 5 hapa, po thotë, mu 5 steps, levezi 5 hapa. Masën e change x by d, ndisho do me thonë, po thotë, x-in. Do më thonë përgjatë boshit x me lëviz, do më thonë për d, pikselda, i vjen. Change x by 2, që, d, e change y, by d, në të change x by d, change y by d, 2, Të në e shqip një shohë se puna kësana, efekti kësana. Kur t'ja ndroni këto vlerë, të në e shqip një që pëndrohët. Duhon, mos t'hubi shumë ka, për e që t'ja kom si në nëse, të në e... Po zja shumë videoje ku bëhët e mërzishme.
set pen color by që kemi set pen color by që edhe kemi set pen color 2 set pen color 2 që ka kemi set pen color 2 e tash njërën se kemi apshep se kemi njërën e caktuar apshep se që i thashmi jam ndroshmi në partia dhe ti janë zi njërën qëfar të kemi shmi qëfar në amë jo tash e kemi njërën në me thonë trastësishme pik e se random mos anglisht vlera e rastit vlera e rastit do me thonë qëfar që loje i vjen në shqip qëfar që loje edhe e gjejmë të ashtë kohë, kemi na ato a e të gjejmi pik random që random do më zgjede rastisht i vjen në shqip që pik random 0 0 te 199 vlerën, te 199, 199, njën kodet e njërënve. Edhe të prapë kemi set pen size 2, që kemi set pen size, në pazar këtë set pen color, dhe set pen size 2 që kua kemi, përshë, që të tëne, set pen size 2, që, edhe këtu kemi set pick random, dhe mon, trasin e lapsit, po thotë, me zjedhë, jo, 1, 2, 3, 4 mojë, rrasisht vlerës 1 dhe 30. Që? Edhe gjemi set pen size 2 kose. Ko patëm. Ko patëm të shimë të gjemi operatë, set pen size. Pik random. Pik random që ko kemi? Pik random. Që? Pi njësi dhe 30. Dhe 30 vlerën. Gjejnë 30 që tash qitëm të gjitha bloqet grafike edhe kompletuam skripën ton e tash vetëm në të izmallë këto bloqet pak vetëm se tash tash shikojme jo të zvukdoj e pak sa që kemi shkri e që? E shikoj tash vetëm se tash për e thom që që është abonë, ki përbarë, që përbarë, që gjatë ndeshme po qëtë. Gjatë ndeshme. Në ndale, që gjatë më kisë ndale, në ndale, që po jetë. Nga takshimi tashë. Pik e random, në të të. Okej. E që shtonë, që vimë ose më ju kalëzu juve që kje që i povizat tona, përte me 4 orë të mëndoj me masijat ndeshme të rrathve edhe me gjirat ndeshme. Që tjo është që vimë. Edhe këto e rrujmi do me thonë me këtë vesa për me oshtrure, bonëm që shikro bo që që shmi vendosën këtë, që shmi gjetën këto. Që të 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 tjera paza që jë dhash që jë dham e që ato e uni i boni, e i dozojnë klasëm që save your computer veç të shumë i tash bubal ka lëviz bubal ka lëviz bubal ka bubal ka lëviz save ok qëtërës mi aftonë që këtojë me pasë ju shëhi shumë që këtë të tjërë mi aftonë për juve unë e qëtërës përishë më thonë për këtuar dhe me thonë që të tri të tjëra i zhvilloni edhe i dozojnë në klasurme edhe më sandej një këshimi Në më ato e këni me i dorëzur dhe i 29 maja për këtë një qatë.
E që atë e tonë e masën dhe i kënë në atojme, kënë në atë ti qeshme, tërës keqë e këni bërë të të e shene, në atë ti një vend në i kështë jemi edhe, nga që të shtonë, ajë që është e i knaqër mirë, ajë që është e i knaqër, nga një qërshori të ndë, e tonë e ta komi në kabinete dhe kështë jemi dhe tira, nëse orë dhe mund ka, në me madrë në atë matë naltë, nëse në rilion shkote, në kabinete vini, Ama jo ata që janë kambi notë, që kanë notë të temë që janë të naqër me ata, që janë të naqër me nota, për këni, qartë. Nëse lejën dhejtore, ato po thomë. E, unë e qëtës punishe me ju përshëndet, ju e kësa herë, e ju lësëroj shëndet, e zotë e mirë.